Falënderimet dhe lavdrimet i takojnë Allahu Gjella Gjelaluhu, kryusit të botrave. Salavatet, selamat për shëndetet tona më të mira, qofshi bi më të mirin në gjithë pejgamberve Muhammedin të birin e Abdullahut, mbi familjen e ti të pastërt, mbi shokët e ti me të cilët Allahu Taala ishte i knaqur, edhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin shëmbëltyrën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Të dashur dhe të ndaruar vëllezër xhamatlin, shumë prej neve jemi të pak knaqur me familjet e muslimanëve tonë dhe me familjet tonë. Atë që jemi duke e parë në për rrugët tonë, atë që jemi duke e parë me familjet tonë, atë që jemi duke e parë në shoqërinë tonë, sigurisht se shumë prej muslimanëve i bën që të jenë të pak knaqur me atë që jemi dëshmitar të kohës se çfarë në çfarë gjendje ka ardhë familja muslimane. Kur raportet bashkëshortore janë të prishme, kur raportet mes prindërve dhe evladve janë të prishme, kur raportet farefisnore mes vëllezërve, vëllezërve dhe motrave, dhe magjan, agjallar dhe dajallar, teze dhe hall, raportet e njerëzve janë duke u prish, kur rrugët tona jenë të mbushura për plot me amoralitet, me avretet të zbuluara, do më e zdo pyt njeri ju, ku është duke shku shëqëria muslimane e jonë vendin tonë. Do më e zdo parashtrohet pytja që është duke ndodh me shëqërin tonë, e duke ma parasysh se qeliza kryesore shëqërisë është familjat, herë pysim që është duke ndodhur sot me familjen muslimane në veçanti dhe me familjet në botë, në përgjësi. Kjo dhe do tjetë teme diskutimit të soqëm dhe në hutbet pasu se pasodit, isha Allah. Të shohim atë se që është familja, si pas sociologve, që ka jenë funksionet e familjes, e pastaj të shohim si mund neve të shërem një familje cilat janë mënyrat e shërimit të këti amoralitetit dhe kësaj pasigurie dhe kësaj amullie në cilën gjindet familja muslimane. Familja si qelizë kryesore e një shoqërie, një shoqëri, një kolektiv, por me qenë shoqëri e shëndosh fillon prej familjes së shëndosh. E familja si pas sociologve definicioni i saj është: familja është një grup personash me lidhje direkte gjaku, ku pjestarët e rritur pranojnë përgjegjësin për rritjen dhe edukimin e fëmijëve të tyre. Pik. Familja, thënë sociologët, është një grup personash të cilët rënojnë me një bashkësi dhe të cilët kanë lidhje direkte gjaku, jenë pasars drejt për drejt prindërve të tyre, burrit dhe gruas, e babës dhe nanës. Një burr dhe një gru të bashkum, ashtu si që Allahu Gjellëshanuhu ka desh të bashkon babaun ton të par, Ademin a.s. me nanën ton të par, Havan a.s. dhe prej tyne krijohen pas arsit mënyrë natyrore përcaktum prej Allahu Gjellëshanuhu krijusit të njerëzve, që me anë të kontakteve të afërta intime mes bashkëshortve dbahen pas arsit e tyne. Sikur që Allahu Gjalla Shanuhu për këtë qështë e nga tregon në një ajet kuranor në suratun Nisa, ajeti i par, të cilin ajet gjdo gjuma e ndëgjëm në khutbet tona, ku thotë Allahu Ta'ala: Ja ejuha nasu taku rabbakum u ledhi khalakakum min nafsin wahida. O ju njerëz, në përgjësi u dretot Allahu Ta'ala njerëzve, pa marë parasysh dalimet e tyne fetare dhe komtare, raciale dhe ngjyrave, pa marë parasysh qëfar gjuhe flasin ata, qëfar kombi i takojnë ata, që të gjithve u drejtohet Zoti i tyre i përbashkët Allahu Teala dhe u thot: Ja e juhën nas, o ju njerëz, ittaku rabbakum u ledhi khalakakum min nëfsi wahida. Kini frikë Zotin e juaj që ju ka kriju juve prej një mashkullit, prej një njerit.
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Dhe për e këti njeriut të par e krijoj gruën e ti. Nuk e la Allahu Gjalla Gjalaluhu Ademin a.s. të cilin e kishte kriju, kriju si botrave me durët e veta duke ndëru këtë krijes të ndërshme njeriut. Nuk e la të vetëm si përfaqen e tokës. Për arsye se Allahu Teala çdo gjë kishte kriju që tjetë në shërbim të këti njeriut kësaj krijeset ndërume. Enderoj në atë mënyrë që e krijoj me durët e veta. E frimzoj me shpirtin e vetë Allahu Gjalla Shanuhu, sikur që i kemi këtë qështje të regun nga aditët e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe e qitin planetin e zgjedhur enkas për këtë njeri, planetin e tokës, të cilin e kishtë zgjedh për gjitha planeteve që Allahu Gjalla Shanuhu kishte kriju, që kjo njerit jetojnë si përfaqen e saj, dhe i tha këti njerit, wa huwa alladhi sakhara lakum ma fil ardi jamia. Aja është Allahu Teala që juve ua ka nështru çdo gjë që ka në tokë. Dhe ajeti tjetër kuranor, çdo gjë që ka në qiej dhe në tokë janë të nështruara për këtë njeri. Edhe dili është i krijuar për këtë njeri. Edhe hana me ndriçimin e saj, vezullus natën është e krijuar për këtë njeri. Edhe toka dhe uji, edhe oksigjeni dhe ajri, edhe insektet dhe shtazet të cilët i shohim për rreth nesh dhe të cilët nuk i shohim. Që gjitha këto janë bën shërbim të këtij njeriut. Prandaj dietarët sa bukur kishte thënë janë prej dietarëve islam kur thotë toka dhe qiejt ishin krijuar për njeriun, por njeriu ishte krijuar për të adhuruar krijuesin e këtyre krijesave Allahu xhalla shanuhu. Por njeriu ishte krijuar për të qenë i përhershëm botën e amshushme të ahiretit. Toka u krijuar për ty i dashuri njeri, po ti nuk duhet që të bëhësh robja saj që të është bë të jetë e nështrume për ty si kur njeri u isode që është dëmë pas materializm. Prandaj, kini frigo njerë sot Allahu Teala pra ti që u krijoj prej një njeriut dhe prej saj krijoj grun e ti. Wa betha min huma rijalen kathiran wa nisaa. E prej ty në bëri shumë bura dhe gra, shumë pasars ju erdhen. Filun zanafilet e parat njerëzimit paraqiten në familje. Familja, bazë apo qeliza kryesore e shoqërisë, filloi qysh në kohën e Ademit a.s. Kur filloi me një burrë dhe me një grua, kur filloi që të ketë pas arz e vlad, fëmijë, ku Allahu Teala u përcaktoi rregulla se si duhet sjell gruaja ndaj burrit dhe burri ndaj gruas, se si duhet sjellur fëmijët ndaj prindërve të tyre dhe prindrit ndaj evladëve pasardhësve fëmijëve të tyre. Se si fëmijët, vëllezërit dhe motra duhet sjellur ndërmjet vete. Se si të afërmit, djemtë e vëllezërit, motrës, djemtë e agjallarëve, tezës, të hallës dhe dajës dhe fëmijët dhe koqit si duhet sjellur, të gjitha këto i përcaktuan normat hyjnore të Allahu Xhalla Xhalaluhu. Mirpo ky njeri nuk i respekton ligjet Allahu Gjalla Shanuhu, andaj kryon anarki dhe kryon kësi par regullësin si përfaqet tokës qëfar jemi dëshmitar dhe qëfar jemi duke e pa. Ky njeri i friksot lojt të vetë quajtur njeri, mirë po i pa edukum me frymen e islamit, me fnymen hynoret Allahu Gjalla Shanuhu, i friksot vjedhjes nga ana e ti. Njeri i friksot. Edhe qenit nuk i tutët. Kërkojnë djesë për këto fjallë. Sa herë ndëgjem popullë së qeni nuk e hanë. Mirë po ja që njeri o din me qenë ma jashë për së qeni dhe me hangër dhe me evra njeri o në tjetër. Pse nuk jem të edukum frymen e asaj që kryusi e edukoj Ademin a.s. njeri o e parë. Të largum pre dinit Allahu Gjalla Shanuhu, kemba që mos t'i dim vlerat e familjes dhe kemba që askush askon mos t'a respektoj e mbrenda familjes. Dhe nëse donë me e pa një shëqni se ku e ka gjendin e sa, shiqoj familjet e tyne. Shiqoj ato që po i quajmë familje moderne, se si është respekti e vladit ndaj prindit. Se si është mardhënet bashkëshortore të regullu me mesin e tyne. Prandaj shumë prej sociologëve kishin thanë, shumë prej tyre kishin thanë, të cilët imbrojten, vlerat familjare kishin thanë, se një shoqëri e shëndosh ndërtohet në një familje të shëndosh.